Kandidati për deputet në zonën e dytë zgjedhore nga Fronti Evropian Elmi Aziri përmes një konference për media prezantoi marrëveshjen e konsenzusit ekonomik, marrëveshje kornizë ekonomike, si një nga tre shtyllat e platformës së Frontit Evropian Europa 2030. Për të arritur një standard jetësor të parafort e pseudo dhe të barabart me qytetarët e tjerë të Evropës, si një ndër tre shtyllat qendrore të programit tonë Europa 2030, kemi vendosur çështjet ekonomike. Pas marrëveshjes së Ohrit, marrëveshjes së Prespës dhe marrëveshjes për marrëdhënie të mira fqinësore me Bullgarinë, ka ardhur koha për një marrëveshje të madhe, respektivisht marrëveshje të konsenzusit ekonomik, marrëveshja kornizë ekonomike. Kjo marrëveshje synon të siguroj kornizë për mundësitë të barabarta në një ekonomi të lirë të tregut funksional, me konkurrencë të ndershme dhe zhvillim të barabartë rajonal, dhe infrastrukturë që krijon mundësi të barabarta në ekonomi për të gjithë pjesëmarrësit, pavarësisht përkatësisë së tyre etnike, kulturore, gjinore dhe grupe tjera të shoqërisë. Marrëveshja e konsenzusit ekonomik do të sigurojë konsenzus politik dhe shoqëror për prioritetet zhvillimore, politikat dhe reformat kryesore që do të mundësojnë barazisë sociale dhe mundësi të barabarta ekonomike për të gjithë. Do të krijojnë optimizëm dhe do të nxisin rritje ekonomike të përshpejtuar mbi 5% të produktit të mbrendshëm bruto në nivel vjetor, zhvillim të qëndrueshëm dhe gjithëpërfshirës për standard dhe cilësi më të lartë të jetesës për të gjithë qytetarët.